Kryeministri Ramana Romi, shoqëruar nga bashkëshortja dhe djali Zaho, ka një mesazh të rëndësishëm. Në kuadër të 30 vjetorit të marrëdhënieve diplomatike Shqipërisë Elia e Shenjtë, kryeministri Edi Rama ndodhet në Rom. Në videon e publikuar, Rama shihet se për veçantarëve të kabinetit të tij është shoqëruar edhe nga bashkëshortja e tij Linda Rama dhe djali i vogël Zaho. E kam të vështirë të shpreh mirënjohjen kundrejt kishës dhe katolikëve. Sot më shumë se kur doja t'ju falenderoja për vllazërinë që prej 30 vjetësh bashkon Selinë e Shenjtë me Republikën e Shqipërisë. 30 vjet më parë u lidhën marrëdhënie diplomatike mes dy vendeve tona. Në këtë jubile, është momenti t'i nderojmë diplomatët që nuk jetojnë më. Cilësia e marrëdhënieve tona i detyrohet shumë mençurisë dhe frymës së bashkëpunimit. Ne i shikojmë ende fytyrat e kësaj. Kjo marrëdhënie u ndërpre për shkak të një regjimi që i bëri të keqen me ekstreme katolikëve dhe atyre që ndiqnin këtë fe. Në këtë ditë të bukur në prag të festës tonë kombëtare dhe në 30 vjetorin e lidhjes marrëdhënieve tona diplomatike dhe në 150 vjetorin e lindjes së Franceskanit dhe në praninë kaq shumë të të shquarve, unë ndihem i nderuar që mund t'ju jap dekoratën më të lartë, titullin me kordonin me yll të moderuar me ngjyrat tona kombëtare, ka thënë Rama.